Shiko, duke po këtë komisionin hetimor gjatë javës që lam pas dhe Ilir Beqin ish ministrin që solën atje me dur të lidhura, une për te i reagimi, do më thonë për ministrin që dhe Bledi Mone ka pos një shkrim njërë zakonisht mirë, që duhet gjdo minister, gjdo zyrtari shtetit ta merë si model Ilir Beqin edhe gjitha ta që kanë lujt me parat e taksa paguzve, që një dit do jenë në vendin e ti, kam një super lajmë bombë për rrethin 4 orë lidhur me kryetaren e komisionit, Albana Vokshin, e cila besoj që askush në Shqipëri nuk e den që është denuar në vitin 2010 nga gjykata e Prizrenit. Do më thonë, kryetaria e komisionit është denuar nga gjykata e Prizrenit, dhe për fajin e kësaj matrapazje, jo në arrestu në atë kohë të kundë 10 deri 15 policë të Kosovës, dhe unë kam qëllu bashkë në atë moment zbashku me grunë time duke hynë në teritorin e Kosovës. Albana Vokshi ka qenë para makines time dhe të grus time, ka tentu me hy pa kur farë kontrole, pa të regu pasaportin, pa të regu dokumentat, e ka stopu policia kosovare në njërën matë ndershme dhe ka dolë nga makina, nuk kam dëgju kur njëtën time. Fjallor ma ordiner, ma të poshtër, ma të ndyrë, sëson nga një deputete kuvendit të Republikës të Kosovës, e cila në atë kohë ishte edhe në qeveri, duke i sha me nonë, me babë, me motër e me libra të shtëpisë, gjithë policë, do më thonë gjelën të shokumë, një njeri e dënuar nga gjykata e Prizrenit, një njeri që për fajin e saj janë arrestuar 15 policë të Kosovës, një njeri që din vetëm me poshtru, kjo po mendon ti që është më mirë se Ilir Beqin? Po pse ky dënim, pse s'e çuar deri në fund ky dënim? Për çfarë dënimi bëhet fjalë? Sa vjet është dënuar? Pse si dimë në Shqipëri këto gjëra? Le të shkojnë gazetarët të Shqipërisë, le të pyesin pse është dënuar Albana Vokshin nga gjykata e Prizrenit me gjobë 250 euro. A për kupton? Kjo është skandali që sot, do me thonë, një njeri e tillë e kryson një komision hetimor për një temë shumë të rëndësishme, kur veta është shumë më hajdute se sa Ilir Beqa, sepse kjo ka qenë e akuzuar për 1 milion koncesionin në Shqipëri. Do më thonë, kjo është lajmi dhe biseda që po qarkullon këtu në Kosovë, thonë, që shmëra Albana Vokshi, kushta është ajo, me krysu një komision të tilë. Jemi në rrethin 4 orë, përgjësia është totalisht personale, Milejm Zeka e kupton se qarë thotë, se besoj se fletë për qarë, si do qarë. Jo, nuk është personale, jemi, se po plasë për deputete. Jemi në rrethin 4 orë, dashurmiq, një gjë është e saktë, ora jonë është ajo e sakta dhe vetëm e Verde Watches. Tashmë është partner zyrtar i Rrethit 4 orë dhe së ditës, kështu që pa të nuk kemi ku shkojmë. Ko, dhuratash, kështu që nxitoni për të dashurat e dashurit tuaj, bëni vetëm Verde Watches, firmat më prestigjioze. Mund të afilojmë një kemi aktualitet. Rrethi 4 orë tashmë është ndërkombëtarizuar. Se mo? Dhe një mëngjes të lagësh të vjeshtë nga liçeni teksa miku im Fred Sako bënte vrapin e mëngjesit, ndalohet nga një grup ish futbolistës. Jo, jo, janë drejtuesit e skuadrës çeke, jo, në fakt. Jo, një pjesë ish futbollistë jo, çek. Jo, ishin pjesa e zyrtare, ata që shoqëronin skuadrën. Me vështirësi në gjuhën angleze të tyre. Po, ndodhi para disa dallojnë, si duket rrilsat e rrjeteve sociale të rrethit 4 orë, shpërndajnë tashmë në botë edhe me të përkthyer me titra dhe shikoj çfarë ndodhi. Dëgjoj vetë nga gojët e tij se ai është modest, nuk flet për vetën, por në fakt ata e takuan i thanë Mr. Cazzo, jo Mr. Cazzo, po, me të dy cët. Dhe i thanë, ne të ndjekim në Çeki, dhe kjo është totalisht e vërtet. Ka si familje, si familje, thotë, kemi ndjeku në kohën e diktaturës global. Në kohën e diktaturës që në thonjë dhe që orin e ta periudën e se. Na bën krenar, realisht, sepse Cako është një që na përfajson. Dhe së shtera e parë, ka pasur dhe rastë të tjera. Qfar aktualiteti kemi, Bled Mane, me që jemi këty, nga javë, parë se ty në këtë tema e parë. Tema e parë shumë e bukur, është një temë që ka të bëj me geoinxhinierimin e motit. I keni parë këto motet ekstreme në për Europë, në Arabinë, në Indi. Mos kujtoni që janë rastësore, ka diçka. Në një për aktualitetin shpejt. Në një aktualitet shpejt. Thash temën po. Në vitin 2005 vizita e George Bushit në Rusi përkon me një risi edhe në shkencë për shkak të motit që dihet në Moskë, ishte
më duket maj, fitoria kundër fashizmit, parada e madhe dhe legjendare e Moskës, dhe çfarë bëri qeveria ruse, largon ret mbi qiellin e Moskës. Ndërsa pritej Stalinin që 45, ndërsa pritej, një shi dhëndur. E njëjta gjë edhe Dubai në vitin 2008 me inxhinierimin e reve. Dhe nuk është tashmë as sekret, as konspiracion që njerëzimi, hapësirat e shpikës dhe mendja e njerëzimit ka shkuar lart në hapësirë dhe do të vi koha që ashtu siç kemi ne diellin e rrethit katror, ko planeti do ketë dhe dije dhe mot dhe kushtet të tjera atmosferike. Vler, kështë një gjëme që jemi kjo hymë këtë temat, anë e ndoshtë e lëma aktualitetit. Më ndoshtë se ndryshimet e modeleve klimatike nuk janë veç, si që tha edhe Bledi, nuk është më sekret, kanë filluar do të bënë këto eksperimenta, edhe pse nuk kemi asgjë konkrete, mirë po këto eksperimenta vërehen, në veçantë në shtetet perëndimore, apo në shtetet ku me të vërtet klima është shumë e rënduar, por ne harrojmë për efektet anësore dhe etike. Çfarë nën kupton kjo? Kjo nën kupton që në qoftë se në një vend ne fillojmë t'ja ndryshojmë klimën, aty vendi atëherë do të kemi një ndryshim totalisht tjetër në një qytet apo në një shtet afër saj. Dhe këto eksperimente që çfarë janë duke u bërë, mi duke i ndjerë edhe ne, sepse kemi një verë shumë të gjatë. Kjo nuk do të thotë që tek ne kanë filluar të bën këto eksperimente, por në qoftë se bën në një shtet tjetër, atëherë ky ndryshim fillon të vijë tek ne. Ti mendon që mbas këtyre ngjarjeve në Spanjë, aty që përmbytet më e vazhdojnë akoma apokaliptike. Mendoj që do të vazhdojnë. Ka diçka nga këto geoinxhinierimet? Mendon që po? Nuk mund të spekuloj sepse nuk kam informacione shumë të detajuara, por ajo çfarë thuhet nga rrjetet sociale apo nga njerëzit të cilët flasin për këto gjëra, natyrisht që është një pengesë tepër e thellë që po ndodh me geoinxhinierimin. Sa ko e ra në sy dhe kjo bora në Arabi Saudite në shkretirë, do të thënë, ti në qërë se këtë firma për parë. Të flasë diçka për aktualitetin, kështu se në shkollë po të më pyesë mësuesi për pyetjen e dytë, në pyetjen e parë nga që mësoja përmendëshe nga Tronja. Jo, po duhet të themi për aktualitetin, vetëm unë nuk kam shuar për aktualitetin, na e thuaj pastaj, rim ke kjo, se pastaj kështu them që do e cikim, pastaj futemi ke aktualiteti, zgjedhje Kosovë dhe gjëra si këto. Shiko, gjë inxhinierimi i motit ka të bëj kryesisht me një metodë që përdoret nga shkenca në përmjet lëshimit të grimcave në atmosferë me qëllim që të ndalojnë atë që quhet ngrohet djelora dhe pasqyrimin e rezeve të djelit përsëri lartë në atmosferë.